Edi kontributin arsimtarve, flas me respekt derin për ullje për këtë kategori, mi po me gjithat kësoj kategorie ju ka njoft stajë i viteve të 90-ta, që sështë rasti me kategori tjera, kur po flasëm për këtë leqë, nuk po flasëm për leqë për arsimtartë, po flasëm për leqë për pensionistat, kur dolin pension, cëllët e fitojnë të drejten të qenë pjesë e arsimit të i përfshi edhe vitet 90-ta. Arsimtarët gjatë viteve të 90-ta, që ju ka njoftë stazhi i punës, një pjesë e tyne kalon prej pensionit të pleqërisë, që është 75 euro, apo në pensionit bazik, në pension kontribut dhans, që mund tjetë 180 dhe apo 240 euro. Se e ka mësu kjo pjesë nëse ka punu 10 vjetë. Nëse shteti ka mundësi që mi avdhon edhe një kontribut shtesë, na po kërkojmë që të qartësohet kosto e këti ligje. Dhe dalimet kanë qenë në kalkulim mes asojnë e që ka thonë Ministria Financave, dhe pastaj është dalë edhe është konstatu edhe prej institute dhe institucioneve tjera pavone, jo si Ministria Financave, që kosto e ligjit në formatin që është kalue, nuk ka qenë e kostume realisht si pas asojnë e që kanë thonë të tjera. Do me thonë. Tash është ligji, Komision për Bugjet Komision për arsim, ka kalu në lexim parë, janë të punue, janë të modelu një zgjidhje shumë atë mirë, shumë atë qëndrushme, e cila do tjetë kosto e përbalushme për bugjetin e Kosovës, por realisht tregon edhe një respekt për punën e këtyne njerëzve shumë të vlefshëm, shoqërisë kosovore, por realisht e mbyllë skemen, nuk lënë skem të hapur, qysh ka ndodhë rasti edhe me disa skema tjetër.